Dhondri yt është burri i çikës tone. U shku kavnuku nor me një bullgare në? Po, çashtu në Gjermani. Gjermani. Po. Tash po do në mundo. A jam i fjort. Tere, pa sloni pe i po dujive. Po. Hajde, mora Aslan, trego ma ki dhondur heqë ndërje. Pa, kam një farholli që deshta nëse ka mundësi një zilë për mesjus. Hajde. Jam në zyrtari gjendje civile që jam tenzionuar para një vite. Po. E kam në rast me dhondur e ka pishku në vërëm para një 3 mujë dite gote, a fërësisht 3 mujë dite. Mi 2 mujë, po sigurisht. Agencia Registrimit Civil e ka pa mundësue prishjen e kunorës për në sisteme gjendje civile këtu në Kosovë, se a i ka bo kunorë jashtë në Berlin në Gjermani. Edhe ka përmbi 2 mujë që kam qenë në RC, është Agencia Registrimit Civil, që është drejtorin ku odër për industrisë në vetë mërëmshme. Apo në dëgjën? Po, po, të ndëgju, jam veç, të regëm në kështu, pëllup ka dhondri, prej? Dhondri është i podujivës. Po, fletë për vajzën tënde? Para 3 mujë dite ka prishë unërën. Me vajzën tënde? Jo, me vajzën teme, po ka qenë për me i bo letra, që shë i bojnë në Gjermëni. Ka qenë me një tjetër, me një bugare, i bojnë unërë, edhe që 3 mujë dite ka prishë për mes gjukatës dhe me lërën podujivë. Ndërso, shërbimi gjendje civile në Podujeva nuk është fajtor se sistemin e gjendje civile e me mban agentia registrimit civil që është drejtorin ku odër për njështë kundër të vrenshme. Edhe ata nuk për mundësojnë asësi, unë e kam kontaktua, kam qenë me një zyrtar aty të tarëtës, kam pise duhe, i tregova që i kam qenë zyrtar i gjendje civile, a më thafa për një javë fa s'kua të famë, ishte ejte, fa s'po të fa mas prentëm, mas thonëm, po këte këtë erit prentëm, fa sigurisht ka mua kryo, do të për të ditë. Jo që shu bo, jo të ditë, po bo që të mujtë që s'ka kur që fja saj punët. Qa mu keni qumër edhe ju në kom? Kretë janë t'interesun për dhondrin tënë, po mdoket. Qa është historia e ti? Kretë se dhe mu po m'interesun, veç pak, dhondri jëtë është burri i çikës tënde. Po, burri i çikës teme, po i martu me çikën tone, u shku kavnuku nor me një bullgare në? Po, çashtu në Gjermani. Gjermani. Po. Tash po do në mundo? Ashtë ndo e ka prishku nërën me gjukatë. Në bazë gjukatës familjore është vendimi që i para 3 muaj vështë në birë. Mirë, tash? Tash, është ndo? Aji duhet një prish për mes sistemi gjendje civile këtë në Kosovë, ka i ka bo në ambasadë në Berlin ka bo kunorë. Mirë, po asë si sistemi gjendje civile nuk ja mundë thënë një prish kunorën që mi e mara i statusin martesore dhe ekstraktin e lindjes për me mujtë me bombe që i këta me kunorë. A kuptuat? E pse nuk e bën atje shkurorzimin ku e ka bu kurorzimin? Shë që, ama duhet me i marë letra të për me bu kunorë. Duhet me i pas një status martes të që është i lirë për martes edhe një ekstrakt lindjes për me mujtë me bu kunorë. Ai nuk mundet me marë statusin e martesës se në statusin të që është i martum. Për dhere sa, për me sistemi gjendje civile në Kosovë, nuk e ka prishku në rënë. Ai ka kry dokumentat i shkurorzimit Berlin, që aty ku është kurorzu? E ka bojë ndimin që 3 mujtë dhe të rëndimi i këtë fuqeshëm që është prishku në rënë. Atje? Jo, këtu, anë gjukatë se me lërë, anë po duje. E pse këtu kur atje është kurorzu, si jem të kuptu? Ai është sistemi i gjendje civile në Kosovë është unik. Ai është ka boku nërë në ambasadë e bulgarën ku e keni lonë njërë? Ka hynë sistem gjendje civile në Kosovë. E këtë bulgarën ku e keni lonë? Bulgarja u shku për shqiz vetë. Bulgarja u shku për shqiz vetë. Njërë po sistemi gjendje civile në Kosovë tani asesi nuk ja mundëson që aj një prish për mes sistemi një prish ku nërën që me mujtë një marë statusin martesore dhe me boku nërë në shqiteme. E dhe që është vendimi gjukatit dhe fëqishën të 3 mujtët. A jam i fjartë? Nuk... Pyrët nëse... Qa me bohën e shtu? Nëse më ndohë që se kam dohën si dohët me dhëmë. Jo, une, qa me bohën e shtu? E dhe thash, me i kontaktua të agjencisë të registrimit civil. Edhe me ju thonë dhe rekur, une... Shkurërzaj edhe ondrin e filan fisikut, mithira?
Njoni i vushtrej si ka ka bumë një bulgarë. Njeni i vushtrej ka shku. O, mos pas gajle ma të mbaja. Uroj gajlet me të nalë që qdo. Qdo ku ki. Të përqafi shumë njeri më falë. Shumë histori interesante, di që shumë kam bu kështu. Por uroj në përmjet radios që e tha, të shkoj në vesh të duhun. Nuk e di që amë i me bu ma shumë për ty. Vesh nëse eventualisht keni mundësi të kontaktoni ata të regjistrimit civil edhe me i pyrë se nuk po argumentoni njerëzve që i kanë prish kunorat, ata që kanë do kunora jashtë në ambasado dhe konzulatat Kosovës. Nuk po argumentoni me i prish kunorat për në sistemet që ata me dujtë me bo sërish kunorat. A din që të isha une? Po? Hec ju kisha mundësu shkurorzimin. Keni pas që e furtnoni. Se që une me skinda kunora kam prish për në sistemet. Ajo është punë 2 minuta. E ti e njëta shumë mirë sistemin. Sa pare e keni pagu këtë bulgar kënë Allah Ile? Allah Ile se di se ka pagu a e dhe di... Te. Di me të kalzua që është që tre muaj, që është anomali, për të ndrejken. Njeni i vushtrej që i kishtu ju ata... Që që se mdole të tem atjetër. Sa e keni pagu bulgar kënë? A i mur letrat a ja, po të hajrinë. A i mirë dhe, a i po dihet që zënë e ditë. Unë e thash, shumë kanë bosi si kur ju. Jo, shumë kanë bosi si kur ju, kjo së është rasti parë që përni. Po për më interesën... Po, sigurisht për i halli e kanë bosi, së është kanë bosi. Po, sa është pagu? Nuk di për ata për zëtën që nuk... A qako këti, qako këti, jasë dhe në të heqë. Unë e këtë. E letrat e i ka marë. Betohen që nuk e di. Okej, e letrat a i ka marë? O, letrat i ka marë, a i po bashkë. O, për ajrë, o, që kjo është lajmë i mirë. O, më zbësha ka me mua, se unë e jam kallë. O, jo përbes zotit. O, je donë. Va, pra zotit, me dë vërtet, që tre mujtë e të më të një prishë. Kur kara kushtrimin Kosovë. Unë e përshama së programit, me lo ndikon për ekipës, veç me pytë që zhështë që kjo... Sistemi i shkurorëzimit. Lutem shumë, unë e kam kontaktua një, i cili tani s'po ma hapë më telefonatën, kam ka thonë për të ditë ka mokë një të punë, edhe e kanë prishën sistem të aje përmes dhe ak vendimit, nëse përmes vendimit zhikotës, aje prishët për 2 minuta, asë do ma shumë, mërë me menë që 3 mujtë ditë është me të njëri penga së me të ne, edhe që është me kje që është i smutë, nuk është njërë me shëndet aje. Edhe i ka 3.000 dita të lutem shumë. I ka 3.100 ratë që nuk po kurnohë, nuk i mërë fmina tje, me jetën shumë keqëtë. 5.000 euro një bulgare mu pagu. 100% lajmë i sakë. 5.000 se dhe nuk e dita. Nuk po seriosisht po thamë, pas duhe po të shka me sigurisht e thoni. Lese ma ndrove krej temën, tash hajde bura, unë mi pyt qëshu kuror zut dhe u shkuror zut. Mirë, uroj, une seriosisht, do të shohë me bo pytje direkt me... E dit, kjo është pëngje, qëre zyrtar, shërbimi lëndje civile, kështu ju kryu e punë qytetarë dhe jo me i pëngu qytetarë. Po, pra. Ata mërëve njeni më gushtë rëjtë, i kështë... Jo, mira, kur për martohet qika? Me lëndje civile, a nuk e ka di që shë di une, që lëndja civile, sa më në komunë, nuk ka absolutisht. Ko agencija registrimit civil në Prishtinë, edhe i ka thyrë sportelet e kanë marë policia, është nërë, po të mdrejtën me i të riguët, është njerëzit e revinte, është pa plëtë, si sigurisht, që kur halë jemë, që nuk mujë me kërje punë, që nuk është më regullë. Seriozit, po sa më nuk ditë se egziston agencija registrimit civil, nëse aja nuk ja mundëson njerëzve me kërje punën që nuk një kërje. A po në kohë që pak e së nëgjohë të mbeta? Falim derit shumë që në atyre, pas në relaxo. Falim derit shumë që të gjohëve, përshëm të skunë të mbarë. Unë e jam një fejtë gjohëzve që regullisht e të gjohë Radio Dugazinin edhe TV Dugazinin. Shumë falim derit. Në ndërë që falim derit dhe ju e përshëm të skunë. Miru pofë shumë.